Vdekja tragjike e adoleshentes 16 vjeçare. Një adoleshente ka humbur jetën tragjikisht pasi trupi i saj është gjetur në shinat e trenit. 16 vjeçarja, Taya Grace Pebbles, po kthehej në shtëpi së bashku me një grup shokësh përpara se të ndajë prej tyre rreth orës 23:00 me orën lokale të Anglisë. Por trupi i saj u gjeti pa jetë nesërme në mëngjes në shinat e trenit. 5 trenat kishin kaluar atë mëngjes në atë zonë hekurullore që ulltonin nga Kenti në Londër. Pasi u zbulua trupi i pajeti adoleshentes, u mbyll energjia elektrike në shina dhe shërbimi hekurullor u pezullua. Mendohet se 16 vjeçarja humbi jetën nga energjia elektrike e shinave në momentin kur ka kaluar mbi to. Megjithatë, shkaku i vdekjes së saj ende nuk është konfirmuar. Policia është duke mbledhur informacion nga dëshmitar apo kalimtar të rastit që mund ta kenë parë vajzën pasi u nda nga shoqëria.